Tre fëmijët jetim të çiftit Isufaj, të cilët nuk jetojnë më, sepse Pali Isufaj vrau bashkëshortin e tij Dorina Isufaj, më pas edhe veten, ende nuk janë njohur, me këtë ngjarje që tronditi opinionin. Drejtoria Shërbimit Social Valbona Tula ka qenë tek ajo familje dhe është dashur të fshehë dhuratat, duke qenë se fëmijët ende nuk kanë dijeni për çfarë ka ndodhur. Fëmijët janë mirë dhe janë pranë të afërmit të tyre. Unë isëm direkt për tek familja, e cila mbante tre fëmijë. Fëmijët ende nuk e kishin marrë vesh. U ndodhi përpara një fakti kur ne donim vërtet të dhuronin për momentin disa lodra dhe ëmbëlsira dhe ato i fshehëm direkt për arsye se fëmijët u habitën kur na pa në derë. Gjerasin ti falenderoj ato njerëz mrekullueshëm që edhe pse kishin morti në shtëpi, ato patën kurajë dhe guximin për të na dalë tek dera dhe për të na takuar. Tashmë tre fëmijët e vegjël, në një moshë 3, 9 dhe 10 vjeç të çiftit Isufaj, fitojnë statusin e jetimit dhe do të jetë gjyshi i tyre bashkë me xhaxhain, që do të kujdesen. Në momente të tilla kur fëmijët mbesin mund të futen në mënyrë shumë urgjente pranë rezidencave tona, nëse e kemi të pamundur për t'i strehuar diku tjetër, dhe varianti i dytë është që ato fëmijë të shkojnë në familje ose brenda gjakut ose edhe tek të njohurit të tyre. Mora garancinë edhe të gjyshit që fëmijët do të qëndronin në atë familje, në atë shtëpi. Japi i rëndësishëm është edhe familja kujdestare, e cila pas aplikimit jepet me vendim gjykate. Administratorit shoqëror i udhëzuam në mënyrë që të binë një orë më parë dokumentat e tre fëmijëve dhe ne t'i nisim për statusin e jetimit, sepse të tre fëmijët fitojnë 3000 lekë të reja në statusin e jetimit secili. Hapi dytë, po përsëria i administratorit, është që ta drejtoj pikërisht xhaxhain pranë gjykatës për të aplikuar për statusin e familjes kujdesare. Gjatë kësaj kohe që xhaxhai do të aplikoj, i takon punojës social të njësisë që nëse nuk ja vën dispozicion do jemi ne që do të vëmë në dispozicion një punojës social, në mënyrë që këtë familje të xhaxhait ta trajnoj për gjatë kësaj kohe derisa gjykata të marrë vendimin. Dua të them që familja kujdestare në momentin që e përfiton këtë, do të marrë 9000 lekë të reja për një fëmijë. Dhe nga ana tjetër për fëmijët që janë në shkollë, është po kjo familje kujdestare që merr 25000 lekë të reja në vit për të gjithë shpenzimet. Tre fëmijët e vegjël mbetën jetim pasi prindërit e tyre të dielën e javës së kaluar shokuan opinionin, teksa në fshatin Alijaj të komunës Kastrat, Pali Isufaj 38 vjeç vrau bashkëshortin e tij, Dorina Isufaj 28 vjeç, për motive xhelozie.